ishën diti nga kuzhina Nirit, sot kam vendosur me ndo me juve edhe një recet natyrale, një recet shumë të shëndeshme, një recet shumë efektive të përgatitjes së vajit të lavandës që i thojmë në Kosovë, ose lavendel që i thojmë në këto në Gjermani, krejt që ka na nevojitën janë lule, lavandës pra, vetëm lullet na nevojitën, si dhe vaj ulliri. Si ta përgatitim pra tash, bismillah, ju të rekoj. Një kavanoz qelqet, edhe i morëm tash ti lullet e qesim në kavanoz, pra vetëm lullet. Tash të shumica i kanë të mbjellura në boshqe, pra ka një aromë shumë të mirë, si që janë të shëndetshme, shumë të shëndetshme për shëndetin, janë aromatike, përdoren edhe për vaj, për trupin, është vaj shumë shërus, pra që ja vlen ta përgatit një ju që e keni pra në oborën duaj, është një bim ose lule fantastike. Bimu i me qujtë se se është shumë shëruse dhe përdoret sidomos tek masajot ku qëkoni me bo, e dini pra sa shtrajt është lavendel yl, original e kështu përgatit një pra vetë shpia nëse keni të mbjellur në boshqe. Është shumë shërus pra për juve që vuani nga ekzema. Është shumë shërus kur djegni ose ku keni varrën trop ky vaj. Është shumë qetësues për lëkurën e thatë. Është shumë qetësues për juve që nuk ju merr gjumi hiç kur të lyni tropin me këtë vaj. Ka një aromë fantastike. Edhe qka është me kryesorja që më kanë pyqë shumë motra, është për juve që nga rratë një notën bashkë nuk lene me bo gjumë sy. Ka pyqë një motër, bashkë të më tekë, po më keshet, edhe pëse nuk është shumë për më keshë, është serioze, për ta shka me bo. Edhe më keshë, se ta është njëri nuk më nëshme mytë për njët nga rratë me. Motër njëri të regoma një recetë ludna për ata që gërhotin, pra notën se bashkë burë gjithë notën sysë për me mimë shelë për ngërhon tina. Kjo është shumë normale, pra shumica për e njerëzve ngërhotin, kështu që përgatit në këtë vaj. E morën bismillah vajin e ullirit edhe shtojna, pra që të mbëlluhen edhe lullet e lavondës me vaj ullirit. Si e kemi hedhë edhe vajnë e ullirit, janë bullu pra dhe lullet e lavondës, e merëni një lukë të drurit, i përzina mirë e mirë lullet e lavondës me vajnë e ullirit. Mandej, e morim kapokun, e mbyllim pra kavanozin e qelqit dhe prap e tundim kështu. Vajnë e ullirit, lullet e lavandës që i kemi përzi pra në kavanoz, e merë një kavanozin edhe e leni mas mirë dikun ku është ertë pra terë në podrum ose në kuzhinë ku nuk dëpërton në rezët e drites ose djelit ku shekotash kuzhinën me dritarë matë më dhoja për mos më dëpërtu pra edhe rezët e djelit ose drita e leni në dola prenda ku nuk ka pra drit për 21 dit të qëndroj kështu pra. Në basë 21 ditve, e merëni e kolone. Për juve pra që keni probleme me ngërhatje notën, kur të koloni vajnë, e merëni, i keni pa pikat e hunës, kur i merëni për fmi, me atë shishën e qelqë që është, ajo pjesa tjetër, kur i merë pikat, edhe ja qëtë sa dush pika. I merëni nga këj vaj 3 pika, edhe i qëtë një nërgju, nërgju i qitë në 3 pika nga ky vaj i lavandës. E shifni a keni më ngërhot për natën. Me të vërtet, ja vlen të aprovoni. Vaj ullirit shumë i shëndetshëm. Lavanda është shumë i mirë. Po ashtu dhe qaj është shumë i mirë. Nuk ka asgjë ansore për shëndetin. Qaj i luleve të lavandës është shumë qetësues për juve pra që keni probleme me gjumin. Po ashtu edhe me bazën nervore. Që shumica për neve të shakan. Por nuk është, desha mja o shpjegu, nuk është asgjën pra që ka diqka
anësor për shëndetin tonë. Ja vlen me të vërtet të aprovoni. Juve përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mija. Faleminderit për prekrahen që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura deri në recetën e rrobës nga kuzhina. Njerit ju them, miru pofshim.